Harta zonale. Rregull ligjor është që të ftohen gjithë akterët për një dokument që është, po them, i interesit përgjithshëm. Harta zonale, kur është bërë e qytetit, kanë qenë pjesëmarrës edhe nga Ministria e Kulturës, edhe nga ajo infrastrukturës, nga trashëgimia kulturore dhe ka dalë një dokument që ka kaluar procedura, është miratuar nga ministria, pastaj në fund nga Kuvendi Komunal. Dhe sot ai dokument pothuajse veç që nuk merret parasysh, po thjesht injorohet dhe Jo, unë mendoj që nuk kanë pas dijeni. Nuk kanë pas dijeni që ekziston një dokument dhe kanë punu ashtu qysh ata kanë menduar që po bojnë mirë. Unë e them se nuk kanë bo mirë, për arsye se nëse flasim, nëse themi pas të trashëgimia kulturore, janë konventat të tëra të cilat i kanë rregulluar këto çështje dhe Republika jonë të gjitha ato konventa i ka ratifiku dhe e ka përshtat ligjin, sidomos për trashëgim arkitekturore e ka përshtat ligjin në bazë të konventave, në bazë të referencave që kanë dalë prej konventave. Na me Këshillin e Evropës na kemi punu ngushtë me ministrinë që këto konventa e të ligjet të rregullohen në konform konventave dhe konventat të jenë pjesë bazë për mes tutje.